Përshëndetje, ja ku rikthyem përsëri në shërbesën tonë të kishës Rilindja, juftojmë të adhurojmë Jezus Krishtin së bashku, le të ngrejmë emrin e tij lart, edhe gjithçka të adhurojmë të ai. Në emrin e Jezus vi dhe lutem, amen. Такой Бог, Господь, такой Бог, Господь, такой Бог, Господь, лишь твой ты, такой.
Jesus, yeah, spirit, take me.
shtonë, sa e maj fuqishëm është, oh.